Titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, debati plot kreu i KQZ-s bardhen fyerjet në parlament. Replikat me Zgjiknurit dhe Rusmalit në Komisionin e Ligjeve, deputeti i PS-s pezullohet një javë, ku vendi kërkoi falje. Jugurvisht makina specialet masakrojnë shoferin autobusit në qendër të Tiranës. Incidenti policëve të operacioneve speciale pa uniform, flet shoferi plagosur më goditën me ty të armësh. Dokumentet imami bleu pajisje përgjimi për shiun denoncimi i deputetit të PS-s Erjon Braçe. Gjykata e lartë dështon votimi i ligjit në kuvend ishte kusht për BN. Berisha nga 1 janari makinerit pa TVSH. Konflikti për kullotën e migranti ekzekuton vëlla në Lezhë. Opinioni nga Ermal Hasimia 100 vjet gallat. Cili modeli duhet së djathës shqiptare nga Olsi Baze? Gazeta Shekulli, Kadare, Nexhmia Gënjen, ju e mbroni. Intervista nervoze, shkrimtari i shquar shpjegon versionin e tij mbi rrethanat e dorëzimit të dorëshkrimit të dimrit. Dorëshkrimi është marrë nga Nexhmia në shtëpinë time në vitin 1972. Shkishërim gazetar që flen. Martin Curri, efektivët e skuadrës operacionale masakrojnë gabimisht shoferin e Urbanit. Rasti Almir Rapo, gjykata e Strasburgut apel Shqipërisë jo ekstradime pa vendime të trishkallëve. Kontrolli në ministri zbardhen korrespondenca Demi Topalli Imami. Mediat italiane mbyllin kopshtin zoologjik në Tiranë është më i keqi në botë. FSHF akuzon policinë lejon dhunën në stadiume. Gazeta Shqiptare kryartikulli armët ja urdhrat sekrete të Imamit. Akuzat e opozitës ministri po cënoni sigurinë kombëtare. Përjashtohet një javë gjiknuri zbardhe debati me Rusmalin. Konflikti për tokën vëllai vret vëlla në Lezhë. Berti Agimi të artë, Greqia nuk më jep në shtetësinë. Djali Ismail Qemalit Enver Hoxhës hiqe nga zyra portretin e babait. Mashkel rregulloren rekomandon librat me zgjedhje për shkollat. Opinioni ditës nga Dritan Hila, çfarë është Kadareja për mua? Durrës gërhiste 15 vjeçari rrihet për vdekje. Përgjegjësi konviktit nuk ka kujdestar, nuk e miraton Këshilli Bashkiak. Gazeta Shqip zgjedhjet prishet pakti PS-PD, tentohet shmangja e ligjit me pretekstin e mungesës së kohës, për plasjet e ashpra në Komisionin e Ligjeve Topalli dënon gjiknurin. Bllokoi hetimin e imamit Partia Socialiste pa di penale Topallit. Intervista Fatos Klosi për gjimet mund të përdoren për presion në zgjedhje. Alpetrol, amerikanët drejt fitores. Qarku i Fierit rrëzon ligjin e gjykatës së lartë. Panariti dhe Avramopulos takim në New York. Grevurie për drejtësi, një shkrim nga Daud Gumeni nga Kim Ehmeti së është aq keq sa duket, por edhe më keq. Gazeta Mapo, afrimi i PS-LSI, Rama dhe Meta bashk në Bruxelles. Dy krerët e partive marrin pjesë në kongresin e 9 të Partisë Europiane Socialiste. Qëndrimi dyditor në kohën kur LSI dhe PD po kalojnë momente jo të qeta në koalicionin qeverisës. Bashkim Kopliku e vërteta incidentit të Timbiri me eskortën e Berishës. Zbulohen 4 kandidaturat e PD-s për kryetarin e KQZ-s. Policët special përleshen për makinën, 3 të plagosur në spital. Gjiknuri Shan Rusmalin përjashtohet një javë nga kuvendi. Komenti, sekreti i suksesit të Harvardit. Gazeta Tema, imami 179.000 euro për snajper dhe aparatura përgjimi para 21 janarit. Tensionohet politika PS për pjekja e PD-s për imponim shkelje flagrante e kodit. Ligji për gjykatën e lartë Topalli tërhiqet nga votimi. Po prisni që të flijohemi që të ngrini zërin një foto nga greva urisë të ishte përndjekurve politik. Editoriali nga Bledi Mane, shkëlzeni që ikën, gregu që vjen. Karigja Bosh si modeli sotshëm politik. Shqiptaria.com takimi i ri Rama Meta, akordi dje në Bruxelles, ja platforma. Liderët e PS-s dhe LSI-s pjesëmarrës në mbledhjen e partive socialiste europiane. 21 janari, parada e zhurmës së vrasjeve, koment nga Prer Zogaj, Nehat Kulla i pafajshëm si Lul Basha. Shefi i Shish Mashtroi dyshoi për vdekjen e prokurorit Hana. Sherri për Zogun Milo Mark Markut je komunist. PD puç në kuvend për KQZ-n, Rusmali përjashton gjiknurin. Standard Berisha, tre tunele do të ndryshojnë jetën e shqiptarëve. Kongresi për rrugët, Ministria e Transporteve ndërtuan dhe rikonstruktuan 7000 kilometra. Terror në qendër të Tiranës, 4 policë civil masakrojnë një shofer autobusi. Biznesi i pakënaqur nga bankat kërkon një bankë shtetërore zhvillimi. Vret vëllain se i kulloti bakti në tokën e tij, plagoset 24 orë pasi denoncoi grabitjen pronari i marketit. Metropol, Amnistia, Drejtoria e Burgjeve kanë aplikuar 2000 të dënuar, ja kush do të përfitojë. Përjashtohet Damian Gjiknuri, debati plot me Rusmalin, incidenti në Komisionin e Ligjeve. Braçe bleu armë për shiun para 21 janarit, imami, Braçe cënon sigurinë kombëtare. Sherri për pronat në Lezhë, 47 vjeçari Gjin Marku vret me armë vëllan. Ndotja e mjedisit aparaturat e BE-s jashtë funksionit matjet nga ISHP.
Gazeta Koha Jon, Rama, nuk votojmë gjykatën e lartë se e humba gjyqin e mamit. Seanca parlamentare, shansi fort për të konsoliduar shanset e dhjetëtorit, opozita nuk i dha votat. Kërkon 3 herë falje pas sherrit, Topalli zbut dënimin e gjiknurit. Koment të kalosh nga qeni me pelush te Pelivani. Liria që shtyp dhe ligji që fali ri nga Frokçupi. Shikimi çdo moshësh në rrezik ja këshillat. Imami nxjerrja e dokumentave të shiut, cënimi sigurisë kombëtare. Tirana Observer, skandali në Tiranë, policët civil rrihen me ata me uniform. Romir Kopliku, Ledio Ruçi, Konstantin Gjuvani, Shkëlzem Berisha, çfarë kanë të përbashkët dhe çfarë ndan, janë djali filanit si privilegjohen nga drejtësia fëmijët e politikanëve. Bamir Topi në Saran, Berisha nuk e pranon dot faktin se çdo gjë ka një fund. Denoncoi hajdutut Plum Kokus pronari të marketit. Krimi në familje vjen nga Italia, vret vëllan për kullotat në pranga 47 vjeçari. Ku vendi kthehet në cirk, Topalli tallet me gjiknurin, reagon deputeti. Gazeta 55, titujt kryesor, Rama më mirë libofshën se Brukselin. Berisha, bashkimi shqiptarve, po ndodhë në përmjet ndërtimit të rrugve të reja. Ligji për organizimin e administratës, ministri Noka, hap final drejt një administrate moderne dhe të pavarur. PS-ja po cënon sigurin kombëtare me nxjerrjen e sekreteve ushtarake, reagon ministri mbrojtjes Arben Imami. Bujarni Shani, Shqipëria e angazhuar dhe e përkushtuar për kryerjen e të gjitha reformave integruese. Gazeta Sot, PD-LSI në ngërç, Meta largohet nga Komisioni Integrimit, Vasili paralajmëron prishjen e koalicionit. Vasili Berisha i humbur pametën e provoi me zgjedhjet në Tiranë. Fatos Klosi, përgjimet kontrollojnë ministrat Balla, Berisha përgjon Shkëlzenin. Gjiknuri Rusmalit e ke varur veten tek Jozefina, i rrahur e do rrihesh prap. Arben Imami blindon shiun me snajper, stilolapsa, përgjues dhe automatik, 179.000 euro për paranojat e Berishës. Basha përgatit fshesën në bashki gati largimi 258 punojësve të administratës Rama. Rilindja demokratike, të humburit po mbajnë peng bëhen, PS blokon ligjin për gjykatën e lartë, kriteri Brukselit. Gjiroja për 8 mujorin e vitit 2012 me kasa fiskale arri në 223 miliard lek, 114 miliard më shumë se një vit më parë. Imami, PS publikon dokumenta sekrete për të cënuar sigurinë. Gjiknuri kërkon 3 herë të falur, byroja i zbut dënimin. 3 tunele për të shkurtuar distancat e çdo qyteti me Tiranën. Zëri popullit në krizë ekonomia kërkon vota nga fëmijët, pranon humbjen. Sulmi politik ndaj gjiknurit, turpi burracakëve përballë humbjes së zgjedhjeve. Imam, ministri, zhytet në skandalin e 21 janarit, kërkon të fshihet pas sekretit. Ruçi nuk kërkua mas lëmosh dhe as pazar, zbatoni kushtetutën. Këshilli i qarkut të thjerit, historit i pike e mafjas së pushtetit vendor. Topalli tërhiqet nga votimi për gjykatën e lartë. Integrimi Nasip Naço të japin besim drejtësisë me miratimin e ligjit për gjykatën e lartë, por të kërkojnë prej saj vendime të drejta dhe të bazuara në ligj. Panariti takime Eshton dhe Vester Vele vlerësohet progresi Shqipërisë për marrjen e statusit kandidat në BE. Vangel Tavo sfidajon rritja e cilësisë së shërbimeve spitalore. Shojmë tej zhvillimet në gazetat sportive, sporti shqiptar, Lika me Partizanin rutin, mendjat e Besa. Kapiteni Bardebluve tregon se skuadra më shumë se sa te Partizani mendjen e kishte tek Besa. Morati i shtohet Oreksi, fitore në San Siro, Galiani me Kaljarin kishin rëndësi 3 pikët, Falcao modest nuk jam në garë me Messin dhe Cristiano Ronaldon, ditë vështira për Pirlon, Pogba e lë në stol, gjob në pezullim 4 ndeshje për John Terry. Sport Express, dhuna, policia bëhet pal, uniformat blu të shtetit më shumë se sa neglizhente në stadiumet e futbolit. Debjazi, kjo beteja e një cikli të ri. Tekniku i kuqezingve rrëfen post startin e eliminatoreve. Premier Liga, fajtor për racizëm, 4 ndeshje dhe 275.000 euro gjobë për Terin. Primera Divizion për çarjet e Realit, spanjollët kundër portugezve në dhomat e zhveshjes. Serie A, kujdes Juve, Ferguson ka gati ofertën për Kilenin Vidal. El Sharawi frumëzohem nga Kaka, por i ngjaj Samuel Eto'o. Morati, Inter, fitoj dhe në San Siro. Panorama Sport, teste antidopingu, dridhet superioria, zbulohet vendimi që u mor nga Komisioni Antidoping. Ikonat e kuqe, derbis mjafton, Partizanit gjeni një shtëpi. Edgar Çani, trajnerin doja ta rihja. Mercato, Milan bën gati 4 durata për Allegrin. Zikaltri duan matrin që një janar. Forma e Pirlos fut në sherë zonjën. Xavi presion Realit, nuk keni shanse për titull. Metropol Sport, Çani doja të vrisja trajnerin. Në një intervist për Sport Review të Polonis, sulmues i flet për këtë verë të nxet, që i ka kushtuar shumë nga të gjitha aspektet. Spanjë, Mourinho, Kaka vlen shumë, është pjesë e planeve të mija. Angli, lufta me federatën, John Terry, shpallet fajtor.
Schneider rrezikon derbin e 7-torit.